Albios, haide tu ia. Rata ce zintă si ia. Haide, haide. Hai să te calzăm. Haide tu, haide. Ce reculă. Hei, persoan. Ui, ce zintă. Ce imagin pe ce reculă, persoan. Haide tu, haide. Cine-i ceapte? Ceapte de care e? Cirmane fustane în hai! Exact! Bă, asta mă mea înseamnă. Chimere mea înseamnă. Bă, atâta că am ținut, dar mai e până ce vor. Hai de așcultă-ne capul! Hai de pina njo! Mi-a mai kitea mâna! Ha? Bă! Ta public. Kja është... Gjumperi, qka me vesh. Që ata vë është lirë, vesh është lirë dhe nuk shkon ajo. Kullët. Vaja ekstremë. Vaja, të në ushkurje, në banë. Aso? E kolastikin. Të e kolastikin, në ushkurje. Ta matë më dhaja, po më duke. Po, jo, se është ushkurje dhe ndreshët. Aso? Të kalëzën anti të ndreshët. Së s'kun vesh kur ta va puna me vesh, na herë ti. Edhe fustanin. Apo më lenë mund? Pitë ne ta vesh ishtë. Uj shkret. E, sa mire, kam bëtë më shpërshojnë. Të uva, të vjo, të vjo. Provoj e në bjec. Oj shkret, oj kësun. Ne ka bërë të një darë. Një fustan. A dene, që t'ja foto është rejt, qëre? Në qatë ditë kërin ardhë, kërin kina pa busë, që jetë në tole se kom vesh. Që e mirë për mërëjt postanin, shumë mirë. Që t'jove kam bërë, pas kam bërë. Mërë që s'pozorë. Ta më për të kërë bjerë. Magi. E kësë një të që shkruve atë, ardit e shkurt në ngoj ardit. Dhe një veç lëdzoj ato që a shkrujte ato, shkrujte ardit më të gjelëzoj dhe leje shkurte në rahat. Ishtim ke, ne këtë fistanin, s'pe di jam i vesh këtë fistanin a kullet. Ndresht e kullet me ta gjithë lastikin. Mërë në kësë familja mi ka problemet. A konopin, e konop që e kemi. Po, të i provu është. Të provu dhe e provu... Jo, ata dhamë në përësia jo. A, kri, në më falë, në djesë, në më falë, babë, më falë. Harova kecu, habita, mas... Në më falë, ma falë, se ma bën halal, kri, shka se... Harova, më thënë. Në më falë, babë, se harova kecu, u tova, mas... Shka të herë, dhe... Qëkej, për kapo që në gjithë të të gjithë shokë. E, falë, dhe, ka. Po, basa më përshaj. Julius, po do bëj një mua. E, sëtë mi vesh kullet për darsën fustanin. Ok, past. E, po shkej pjeru i bërgjën stash. A po, olin, vatë njërë e falë gjithë. Ja. Perikët i kam. O, Albjose, pas këtë që për një sa. Shku me pa.